Që nga fillimi muaj qershor, policia e shtetit ka nisur zbatimin e planit të masave për të garantuar sigurinë gjatë sezonit turistik. Pjesë e rëndësishme e këtij plani është edhe siguria e pushuesve në det, ku policia kufitare detare ka shtuar ndjeshëm patrullimet. Policia e shtetit bën me dije se në zbatim të këtyre masave, për gjatë zonave bregdetare janë bllokuar 17 mjete të ndryshme lundrimi, të cilat janë të palicencuara dhe kishin shkelur rregullat e tjera të sigurisë. Qëllimi i planit të policisë së shtetit është zbatimi i masave për krimin e zonave të sigurta, ku pushuesit të kryejnë plazhin, ndalimi i hyrjes brenda perimetrit të lejuar të motorëve të ujit, pajisja e motorëve të ujit me certifikatat e nevojshme, asistenca për ngritjen e kullave të vrojtimit, vendosja e flamujve ose tabelave orientuese, vendosja e bovave dhe tapave sinjalizuese për të bërë të dukshëm kufirin që ndan zonën e notimit të plazhistëve nga ajo e lundrimit të mjeteve detare, si dhe për të njoftuar pushuesit për zonën ku notohet pa rrezik. Policia e shtetit ka kaluar tashmë në shërbim të përforcuar, ku krahas policisë së rendit, policia kufitare dhe policia rrugore, në gatishmëri janë vënë edhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Aksioni i parë për zbatimin e masave u ndërmor gjatë kësaj fundjave, ku përgjatë bregdetit të Durrësit, por edhe në zona të tjera të vendit, u shtuan kontrollet për mjetet detare. Deri tani, policia kufitare ka bllokuar dhe ndëshkuar me masë administrative 17 mjete lundruese, nga të cilat një gomone dhe 16 motor uji, pasi kanë rezultuar pa dokumentacionin përkatës.